Ka një shprehje që vjen nga thellësitë e shekujve, por ruhet ende në malet e Pukës. Shtëpi e Çifteli. Dy fjalë simbol të artit ton që na i kujtoi princi Rapsodis, artisti mirënjohur Frok Haxhia. Në 80 vjetorin e lindjes së tij, Puka dhe Klina e Kosovës u mblodhën në fusharrës në një kremtim original. Le ta quajmë kështu promovimin e librit më të ri, kushtuar atij. Frok Haxhia, ky bard i folklorit kombëtar me autor Ismet Krasniqi. Intelektual nga Tirana, Shkodra, Puka, Prishtina, Gjakova, Klina, qytetar të Pukës e Fushansit, gjatë përshëndetjes së djalit të artistit, Dritanit, u ndjen si ta kishin Frokun ende mes tyre. Fjalët e autorit se ky libër është një kujtim i përhershëm i Kosovës për Rapsodin, këngëtarin dhe çiftelinë e tij, krijuan një emocion të veçantë. Ata që morën fjalën më pas përmes edhe kujtimeve, sollën jetën dhe vlerat e krijuesit të rreth 400 këngëve, fituesi shumë çmimeve dhe njërit prej artistëve popullor më aktiv brenda dhe jashtë vendit. E në fund, bashkë me datëlindjen, pjesëmarrësit u ruan edhe për festën e Pashkëve.